Policia ka arrestuar një tjetër të dyshuar si të përfshirë në vrasjen e biznesmenit Mondi Mëhalla, i njohur edhe si Edmond Hyka, atentati ndodhur mbrëmjen e 30 nëntorit në Elbasan. Në pranga ka përfunduar 29 vjeçari Nevzat Spaho, banues në Prenjas, i cili akuzohet për vepra penale, vrasje me paramendim, kryer në bashkëpunim si dhe prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve shpërthyese dhe municionit. Sipas autoriteteve, Spaho dyshohet të jetë përfshirë si bashkëpunëtor në krim dhe rezulton emër i njohur për drejtësinë. Në vitin 2022, ai është dënuar nga gjykata e Elbasanit për dhunë fizike dhe kanosje me armë ndaj një shtetësi, me qëllim marrjen e një shume prej 3.000 eurosh. Gjatë operacionit për arrestimin e Spahos, policia ka sekuestruar një automjet, një telefon celular dhe sende të tjera që pritet të shërbejnë hetimit. Për vrasjen e biznesmenit, më herët policia e Elbasanit ka arrestuar edhe ish ortakun e viktimes, 32 vjeçarin Gjino Ago, i dyshuar si bashkëpunëtor dhe organizator i atentatit, si dhe rojen e karburantit Xhaxhi Oil, ku ekzekutua Mëhalla 52 vjeçarin Kujtim Pisha, i cili dyshohet se ka qenë në dini të disa rrethanave, por nuk i ka raportuar tek autoritetet. Ndërkohë, dy autorët e dyshuar të vrasjes, Marcelo Arani, 32 vjeç nga Elbasani, dhe Armando Kola, 35 vjeç nga Laçi, vijojnë të jenë ende në kërkim. Sipas hetimeve, automjeti përdorur në atentat, një Audi me ngjyrë të zezë, rezulton në pronësi të Gjino Agos dhe ishte lënë në përdorim të Marcelo Aranit. Në pamjet e siguruara nga MSN, Arani shfaqet një ditë para vrasjes teksa merr automjetin nga një garazh në zonën e 21 dhjetorit në Tiranë. Burime jo zyrtare bëjnë me dije se mes Mondi Mëhallës dhe Gjino Agos ka patur konflikte të vazhdueshme për ndarjen e normës së fitimit në biznes, çka dyshohet se mund të jetë bërë shkak i vrasjes së 43 vjeçarit. Të dy kanë qenë ortak në kompaninë Albania Car Agency me emrin tregtar Xhaxhi Oil Rental Car. Në vitin 2023, Mëhalla shiti aksionet e tij duke ia lënë Agos pronësinë e plot të biznesit. Fillimisht kompania ofronte vetëm shërbimin e dhënjes me qirat të mjeteve të transportit rrugor, ndërsa në 30 shtator 2024 i është shtuar edhe shërbimi taksi. Në prill të vitit 2025, Mëhalla hapi kompaninë e re El Taxi SHPK me të njëjtin objekt aktiviteti. Nuk është ende e qartë nëse dy shortakët kanë qenë bashkëpunëtor de facto, por jo de jure, edhe në bizneset të tjera që mund të jenë bërë shkak për konfliktin mes tyre, teksa kjo mbetet për tu verifikuar nga grupi hetimor.